Një standard vërtet i dyfisht është ky që ka vendosur Sander Leshaj në lidhje me numrat identifikues të policisë. Nëse e mbani mend, gjatë protestave për mbrojtjen e prishjes së teatrit kombëtar, policët e pranishëm i kishin hequr të gjithë numrat e tyre identifikues nga uniformat. Por me sa duket, ky fakt nuk e ka ndaluar Sander Leshin që nëpërmjet drejtorit të drejtorisë vendore të drejtorisë Tiranë të organizojë një ftesë për ofertë me procedurë prokurimi me vlerë të vogël. Me objekt, blerje aksesor për uniform, numra identifikimi për punojësit e policisë së shtetit, sipas të dhënave që disponon dokumenti siguruar nga Joqë Albania, data e zhvillimit të këtij prokurimi ishte 9 korrik 2020, ora 12. Sipas të dhënave të siguruara nga dokumenti, mësohet se janë kërkuar 786 copë numra identifikimi për punojësit e policisë. Numri i identifikimit është i personalizuar për çdo punonjës të policisë së shtetit dhe përbëhet nga 5 shifra, të punuara me material plastik, me ngjyrë të artë, të punuar në relief. Madje duke parë kërkesat e veçanta për këto numra identifikues, vërejnë se janë shkruar deri detajet më të imta, si lloji i shkrimit dhe përmasat e gërmave. Duke patur parasysh gjithë këto kërkesa specifike, bën habi fakti se si ka mundësi që gjatë protestave të fundit, të gjithë policët me urdhër e hoqën numrin e tyre të identifikimit. Por nëse mendon mirë, ndoshta heqja e numrit të identifikimit ka qenë pikërisht një shkak që më pas Sander Leshi të organizonte tenderin e radhës. Nuk të fal Sandri për këto gjëra.